Edhe korçarëve u thot se duhet i bashkohen protestës së 27 janarit. Kryetari i Partisë Demokratike i rendit arsyet. Zero taksa për hotelet e reja me 5 yje që do të ndërtohen si lavatriçet, parave të pista, këta nuk do të paguajnë taksa për 10 vjet. Ndërsa një hotel me 5 dhoma në Korçë do të filloj të paguaj 20% TVSH. 20% më shtrenjt nga buka, tek veza, tek vaj, gjithçka që blihet në dyqane që deri më sot nuk e paguani këtë TVSH këtë marrëzi të fundit, tani duhet të paguar edhe 20%. Kreu Demokrat theksoi se për shkak të mungesës së llogarisë para qytetarëve, Edi Rama ka vënë pasuritë e shqiptarëve në shërbim të një pakice, nëpërmjet të cilës pasurohet për vete dhe blen pushtetin e tij. Zgjedh të rrishësh çmimin e energjisë elektrike. Zgjedh të rrishësh çmimin e naftës, që të marrë me një dorë 220 milionë euro armo. Pra Edi Rama me beson me shok dhe 50 milionë euro taksat papaguara, që do të mjaftonin që të gjithë të rinj që dalin nga shkolla, afërsisht 30.000 në vit, të paguheshin një vit nga shteti me 300.000 lekë vjetra në muaj për të bërë stazhe. Për Lulzim Bashën, prioriteti madhor i Edi Ramës është të vendos drejtsinë në kontroll, për garantuar paprekshmërinë e çdo kujt me të cilët mban pushtetin apo ja kërcënon atë. Dhe ne sot kemi një prokuror temëruar pa veting. Pse? Për të kthyer pasaportën Sajmir Tahirit, për të prishur gjyqin e Emiliano Shullazit, për ta bërë pakapshëm Kriment Balilin, i cili bredh nën hundën e policisë nga mesi i Tiranës në lokalet e Sarandës. Në Korçë, Lulzim Basha u shpreh se protesta e 27 janarit ka për qëllim të ndaloj eksodin e shqiptarëve. Shpresa e Edi Ramës është mashtrimi juaj. Shpresa e Edi Ramës është largimi juaj nga Shqipëria. Shpresa e shqiptarëve është largimi i Edi Ramës. Një orë më parë është bashkimi dhe protesta deri në fitoren e kësaj kauze drejt qytetarëve.